Autoriteti rrogor shqiptar dhe policia e qarkullimit rrogor informojnë opinionin publik se duke nisur që nga dita hën, në kuadër të projektit të mirëmbajtjes me performancë të Bankës Botërore do të fillojnë punimet për rihabilitimin e dy segmenteve të tjera rrogore, përkasisht ato Shkodër-Muriçan dhe Lezhë-Shëngjin. Ndërhyrja rihabilituese në aksin Shkodër-Urabunës-Muriçan parashikon prishjen e shtresave ekzistuese asfaltike, zëvendësimin e nën shtresave me çakull dhe stabilizant, realizimin e të gjithë shtresave të tjera asfaltike në të gjithë gjatësinë e rrugës dhe vendosja sinjalistikës rrogore dhe masave të sigurisë rrogore. RSH dhe policia e qarkullimit rrogor kërkojnë mirëkuptimin dhe bashkëpunimin drejtues të mjeteve gjatë procesit ndërhyjes në këtë aks rrogor. Nga ana autoritetit rrogor shqiptar dhe policisë së qarkullimit rrogor është hartuar një plan operacional i ndërhyrjes dhe devijimit të trafikut për të shmangur bllokimin e qarkullimit dhe garantuar mbarvajtjen e punës në terren. Nga ana tjetër, ndërhyrja për stabilizimin e skarpatës në Lezhë-Shëngjin Knall parashikon instalimin e barrierave mbrojtëse ndaj rënjes së kurve. Gjatë ditës së hënë do të bllokohet dhe devijohet trafiku në rrugën nacionale Lezhë-Shëngjin në të dy sensë lëvizjes në vendin e qytetit Knall, ku do kryhet ndërhyrja. RSH dhe policia e qarkullimit rrogor kërkojnë drejtues të mjeteve që lëvizja të gjithë mjeteve në drejtim me destinacion Shëngjinin të devijohet majtas në Knall në aksin rrogor Knall-Kune. Gjithashtu drejtues të mjeteve në drejtim nga Shëngjini në Lezhë duhet devijohen djathtas në aksin rrogor Knall-Kune. Punojnë se autoritetet rrogor shqiptar, policisë së qarkullimit rrogor dhe firmat e mirëmbajtjes do jenë në njësi të përqendruar në terren për mbarvajtjen ndërhyrjes dhe orientimin e trafikut.